Edhe 10 kalamanj të kisha, tradhtia nuk falet. Okej? Aksident se aksident është kur bie nga kati 2, 3. Është aksident. Aksident nuk quhet kur ti ikën, ke kot mendohesh aty, kur bo dush, kur vendos atë xhelin ti se do vesh, do shtypësh tjetrën, e kupton? Mendohu mirë aty kur vendos xhelin, kur vesh këmishën edhe mbërthen pantallonat, kur merr çelësat dhe i hypën makinës, të gjithë këtë kohë për ta menduar ta tradhtoj apo mos ta tradhtoj. Dhe me kryesorja është kur ke përballë tjetrën, kur e ke përballë aty dhe zbërthen pantallona aty. Ah, aty të mendosh dy herë. Po ja beri mirë njëra, atje nga Brazili ajo. E, nga Brazili më duket se ishte apo ishte ruse, nuk e mbaj mend mirë. E kishte tradhtuar burri, tak ja kishte prerë ajo, edhe ja kishte lënë të komodina aty, të komodina.